Restaurant Balla ka udhëtuar para kohë në Londër, aty ku është takuar me qindra shqiptar, ndërsa një ditë më pas, pikërisht të dielën, kryeministri Edi Rama do të mbajë një takim me shqiptarët e Londrës. Taulant Balla është pritur nga qindra shqiptar, të gjithë të veshur me ngjyrat kuqezi. Mirëdita, mirë se u gjendëm, është një kënaqësi të rikthehem përsëri në këtë takim të bukur të nxënësve bashkë me prindrit të shkollave shqipe që shoqata Ardhmëria ka mundësuar dhe shumë mirënjohje të gjithë mësuesve dhe mësueseve që japin këtë kontribut për të ruajtur dhe për të dhe gjuhën shqipe të kata fmi që lindin këtu në Britaninë e Madhe e që është detyrë patriotike gjithçka që u bënin që çdo fmi me rrënjë shqiptare të mësoj gjuhën shqipe. Do doja të ndaja me ju edhe një fakt tjetër, sepse ne dje kemi pasur një fest të bukur. Kemi pasur festën e alfabetit shqip. Është një festë tani më e shpallur nga qeveria si dita kombëtare e alfabetit. Për gjithë ata që nuk e dinë, ne shqiptarët kemi luftuar shumë për të pasur gjuhën tonë shqipe. Kemi luftuar shumë për të pasur alfabetin tonë dhe duhet të shprehim mirënjohje gjithë atyre adetarëve që morën pjesë në kongresin e manastirit, aty ku u vendos edhe alfabeti. Ne gjatë kësa jave kemi shumë festa, natyrshëm është dita jonë e pavarësisë, e cila shënon si vjet 112 vite kur Ismail Qemali shpalli pavarësinë në Vlorë, por kemi edhe 80 vjetorin e çlirimit, falë luftës antifashiste nacional qëllimtare, Shqipëria ishte i vetmi vënd në Europë që u të shlirua falë luftës partizanë. Po kemi dhe një ditë bukur, po një 28 nëntor, ditë në pavarësis, kemi dhe ditindje në herojë tonë kombëtar Adem Jashari. Kështu që gjitha këto ditë bukra duhet t'i kujtojmë gjithë bashku dhe mua më pëlqen që sot janë mbledhur bashkë edhe fëmijët, edhe prindrit, edhe përfaqësues të shoqatave shqiptare këtu që bëjnë një punë shkëlqyer për të promovuar kulturën, për të promovuar gjuhën, për të promovuar traditën, këngët, vallet shqipe e gjithçka tjetër. Gëzuar! Gëzuar!